Së shtetit dhe, është një bandë gangsterësh. Es ist kein Staat, es ist ein Gangsterbanda. Edhe unë gangster jam i thosh si Zami. Ich bin Gangster auch als. Po bëj luftë me gangsterin Berisha. Sali Vafa Kulla. Zani Çaushi përshkruhet nga gazetarët si një lider i madh i revoltës së vitit 1997. Thuhet se ai banon në mëhallën e tij, i mbrojtur nga roje të rekrutuar dhe të armatosur me kallashnikov dhe se ndjek rregullisht zhvillimet duke lexuar gazetat. Çfarë interviste sot? Çfarë ishte? Ishte sepse kisha akuzua policia sikur, kisha qëlluar unë policinë, por s'ishte e vërtet. Edhe policia kërkoi falje, kupton? Gazetarët thonë se Zani e pranon që merret me trafiqe, pasi vetëm në këtë mënyrë mund të siguronte jetesën. Është normale sepse kur unë nuk kam të çfarë mund të bëj? Kur shteti nuk më siguron mua jetesën normale, nuk më siguron një punë, çfarë çfarë duhet të bëj? Kur Franca, për shembull, Italia, Gjermania, këto shtete të fuqishme europiane nuk na japin viza për të punuar, në fjalë unë çfarë duhet të bëj? Për vite me radhë, Vlora ishte kthyer në portën e hapur të emigracionit klandestin, që kryhej me anë të gomoneve dhe skafeve të shpejtë, një problem që shqetësonte pambarim, sidomos qeverinë italiane. Zani Çaushi mbërrin në Vlorë në fund të muajit mars 1997, kur jugu i Shqipërisë ishte përfshirë nga anarkia. Në Vlorë, më e organizuara, shfaqet banda e lagjes Çole, e drejtuar nga Zani Çaushi. Understand, my friend? Okay. Bravo. Në intervistën dhënë një gazetari holandez, herë pas here, ai nuk mundet të dalë nga vetvetja. Okay. Yes, go ahead. Okay. You just Sunny, you are the most famous head here in this town. Can you tell me the situation of Vlora? Sunny, Sie sind hier. Mund t'ju japi këshilltari imi. Më thuaj, këshilltari. Mund t'ju japi ke publicisti. Der Publicist von Korion, der Von Ihnen dann richtig Nga ju duhet të dëgjoj diçka dhe pastaj do të bisedoj edhe me zotrin. Çfarë do të dëgjosh? Për situatën në Vlorë. Ja, situata është shumë e ndërlikuar. Die Situation ist sehr kompliziert. Bandat e minjve të Sali Berishës, Die Banden von Sali Berisha. të minjve, të minjve. Die Mäuse von Banden von Sali Berisha. Thuaj po shqetësojnë thuaj jo vetëm popullin shqiptar thuaj, por edhe njerëz të huaj thuaj. Ky është japonez, Das albanische Volk, sondern auch die fotograf japonez, i kanë grabitur parat, i kanë marrë makinën, kërcënuar me Kalashnikov te koka thuaj. Kalashnikov bedroht wurde. Është kërcënuar jeta e tij thuaj, kupton? Und sein Leben ist jetzt in Gefahr. Ne jemi shqiptari thuaj, jemi njerëz bujar, Wir sind Albaner, wir jemi sind, popull mikpritës që respektojmë të huajt thuaj. Wir respektieren die Ausländer, die hierher Dhe kommen. nuk dëshirojmë që të ndodhin incidente të tilla. Prandaj thuaj bëjmë thirrje gjithë gazetarëve me anë të kanalit tuaj thuaj. Deswegen Shpresojmë durch që do dieses Mikrofon dann wollen alle anderen Journalisten bewusst machen und ihnen klarstellen, dass es që të kenë shumë kujdes se mund të dass die mund edhe aufpassen të vriten. sollen, weil ihr Leben ist jetzt in Gefahr. Kjo bandë e qelbur thuaj u godit edhe para 3 ditësh thuaj. Pati dy të vdekur dhe tre të plagosur në anën e bandës thuaj. Derisa të zhdukin thuaj, dihet ka probleme. Die kämpfen immer weiter, bis die fertig mit ihnen sind. What do you do here in Vlora? What is your opinion of Vlora? What do you want to reach in Vlora? Qëllimi im është që Vlora të i rikthehet qetësia që ka Mein pasur Ziel ist, dass die Ruhe in Vlora wieder zurückkommt. Me Të vijnë njerëz inteligjent Dass në pushtet. fähige und intelligente Leute an die Macht kommen. Të fillojnë shkollat, jeta normale. Dass die Schule und das normale Leben anfängt. Të zhduket kriminaliteti. Dass keine Kriminalität mehr gibt. Gjithmonë duke bashkëpunuar gjithë populli me policinë, do punojmë që çdo gjë të vejë në vendin e duhur. Why have you initiated this war against the state? Ndaj kush shteti shqiptar? Gegen welchem albanischen Staat? Gegen den bestehenden. Kundra pushtetit ekzistues. Më fal, më fal. Ti më di më të trash më di mua tani, se di unë se kush është pushteti. Du meinst, dass ich ein Blödsinn bin, dass ich es nicht weiß, dass es einen Staat gibt? Në qoftë se ju e the, ti ke dhe katër farë syve, e the. Si quhet pushteti, e the. Wen nennst du, wen nennen Sie als Ti shikon më mirë nga mua. E? This I want to hear from you. Këtë duhet të dëgjoj nga ju se kush është ky shtet. Pushtet. Ky shtet që po. Së shteti të e, është i bandë gangsterësh. Es ist kein Staat, es ist ein Gangsterbanda. Edhe unë gangster jam i thë, si Zani. Ich bin Gangster auch als Po bëj luftë me gangsterin Berisha. und will auch gegen Gangster kämpfen. But now you have said there are two gangsters, Sali Berisha and you. Po. Ja. E, gangsteri më i fortë jam unë, se unë jam me popullin. Ich bin der stärkste Gangster, weil ich das Volk dabei habe. Se gjithmonë me popullin nuk fiton dot njeri, dhe. Weil keiner Në gjithë botën thonë, gjithë luftrat e botës i thojnë, në gjithë luftrat e botës, më thuaj një një histori që një qeveri ose një mbretëri ka fituar kundër popullit. Zeig mir ein. Do you feel as Robin Hood? Robin Hoodi ka pas dëshirë ose mund të ketë dëshirë që të ndihet si Zani. Vielleicht hat Ta quajnë Zani. Robin Hood sich gewünscht, als Sahne sich zu fühlen. Sepse Robin Hoodi jetonte vetëm në një pyll, kishte një kështjellë. Hat im Wald gelebt. E, kishte sa njerëz me arqe i thoi. Hatte manche Leute mit Bogen. E, kurse Zani thuaj nga një popull gjithë armatosur me armë moderne i Das thoi. ganze Volk bewaffnet mit modernen Waffen. Atëherë mund të themi që Robin Hoodi do të kishte dëshirë të quhej Zani i thoi. You have armed the population of Vlora. Ja, ja. Populli armatos vetë. Unë jam këtu në Greqia mbas 20 ditësh i thoi. What did you do in Greek? Kam ngrënë, kam pirë, kam qirë. Ich hab gegessen, getrunken und das andere noch. Fuck. Yes, Ora, ich hab si gefickt. fjasa, si e nga marrë. Të e tamam, më çfarë bëhet? In the world, Vlora seems to be the center of drugs, the center of arms, and so on. Kjo që arriti nga gangsterët i thoi, nga Sali Berisha. Das ist eine Folge der Gangster. Do shta do t'i pëlqente dhe Sali Berishës të ishin kështu thoi. Thoi bëri me qëllim i thoi që të arrinte të arrin njerëzit në një pikë të tillë Berisha, dass die Leute so weit kommen, që të grumbullonin sa më shumë para, e që dass die so siç viel Geld hätten po në fund ja und mberdhe. dann am Ende mit dem ganzen Geld Sepse gjithmonë zusammen, tregtia e drogës zu nehmen. ka shumë para i thoi. Weil es ist schon klar, dass wenn Dhe man populli jonë është më sich jonë mit për Drogen lekët handelt fajte. beschäftigt, hat man viel Geld. Shkakroi ushtrinë i thoi, Der hat das ganze Armee zerstört, shiti gjitha armët i der thoi, hat alle Waffen von Albanien verkauft, armë kimike, armë chemische bërthamore, Waffen und Atomkraftwaffen. edhe gjithmonë parat nuk vajtën për shërbim të popullit, Und das Geld, das man von denen gewonnen hat, po vajtën në xhepin e gangsterave i thoi. sondern die sind einfach in der Tasche der Gangster, Gangsterave shtet thoi, gangsterave. der Staatsgangster. Would you say that drugs are the only possibility for the people here to get money? Shtet, shtet pa kontraband nuk ka jetë thoi. Ein Staat ohne Kontrabande hat kein Leben. Unë kam njohur një gjeneral gjerman i thoi. Ich habe einen deutschen General kennengelernt. Edhe sot e saj dita i bën tregtinë e fishekëve thoi, nga Gjermania në Stuttgart i sjell në Kret të Greqisë, në Kriti, në Ishull. Heute immer noch macht er, beschäftigt er sich mit Geschusshändeln. Er bringt die von Deutschland in Kreta. Kam njohur i thoi edhe ministra grek dhe zvendës ministra italian i thoi, vidhnin Benza Mercedes i thoi në Gjermani, edhe i prinin në mes të presuar edhe i sillnin në Greqi, i shisnin në Greqi. Pra, pa kontraband nuk mund të ketë dot jetë. Das heißt, äh, ohne Kontrabande gibt es kein Leben. Sepse edhe në Holland di thuaj bëhet kontrabandë. Weil es äh, auch in Hollanda, in Aber ja. Niederlanden gibt es eine Kontrabande. Aber ja. Stimmt oder nicht? Ka fabrika droge i thuaj. Gibt es äh, Drogenfabriken? Yes. Kështu që njerëzit demokraci do të thotë që njerëzit ë të bëjnë çfarë të duan, po gjithmonë do t'i përgjigjen ligjit. Po më kape, thosh, po pate fakte, do më futesh në burg. Äh, wenn äh, die Fakten da sind, wenn, du mich, äh, wenn jemand mich fangt, fängt, dann äh, muss ich ins Gefängnis gehen. Ist klar. Po s'pate fakte, dhe unë do do fis do Keine do Fakten do da sind, prapë. dann werde ich essen, trinken und bleiben weitermachen. You are not afraid to be imprisoned? Ja, pse të kam frikë. Nein, äh, ich habe überhaupt keine Angst. Kam qenë shumë herë në burg. Ich bin oft mal im Gefängnis gewesen, Në Greqi, në Zvicër, i thuaj, in Griechenland, in, äh, in der Schweiz, në Shqipëri. in Albanien auch. Çfarë të kam frikë? Äh, woran, äh, wofür äh, soll ich Angst haben? Rëndësi ka për mua Suzani thotë që mos të bie njeriu më qartë. Wichtig für mich ist, dass ich äh, keinen Menschen äh, etwas Schlechtes tue, Mos të vras njeri pa arsye. keinen zu töten, ohne einen Grund zu haben. Kam dëshirë që ta për shembull njerëzit që bëjnë poshtërsira, për shembull që përdhunojnë e, grabisin njerëz të varfër, se kur grabisin njerëz të pasur gëzohen. Äh, Ich wünsche mir äh, so gute Sachen zu tun und besonders äh, auch Njerëz të pasur që i kanë vënë e, pasurinë me poshtërsira, thoj, me gjakun e popullit. Why you have been in prison in Switzerland? Me për shkelje, i thoj, për pasaportë false. weil äh, ich ein falsches Pass gehabt habe. And uh, what is your meaning about the future? What will you do in the future? Më pëlqen shumë i thoj sporti, muzika edhe lulet. Ich treibe gern Sport, äh, Musik gefällt mir und die Blumen mag ich. Qëllimi im është që Vlora të shndërrohet në një qytet lulesh si Sanremo i Italisë. Äh, mein Ziel ist, dass äh, Vlora in eine Blumenstadt umgewandelt wird wie Sanremo in Italien. Të ketë fëmijë që të gëzojnë dhe të qeshin vënë për kopshin Damit dhe es, shkollë. äh, viele Kinder gibt, dass die sich freuen, dam- damit die in die Schule gehen, in die Kindergarten auch, Të zhduket fara e Kallashnikovi i thoj. äh, damit es keine Kalaschnikow mehr vorhanden ist. Mos të ekzistojë më i thoj pushtete gangsterësh, damit äh, keine Gangsterregierung äh, existiert, politikanët të bëjnë luftë për të mirën e popullit. dass die Jo luftë për Politiker karrige. das Beste wollen, das Wohl der Bevölkerung zu bekämpfen, nicht ein äh, Kampf für äh, Stühle. Ka një qëllim edhe mirë. Äh, das wären meine Ziele. Të asfaltojnë rrugët, të ketë ujë. Straßen Se asphaltiert Vlora ka shumë ujë të pishëm, derdhet më derdhi i thoj. damit es auch Ka Wasser für pushtet, jedes Haus pushteti gangsterëve dhe i futi parat në xhep e thoj. Es Si gibt ndihmoi bota. so, so viel Wasser, dass äh, rein ins Meer geht und nicht äh, in Häuser. Mos ketë plura i thoj, mos ketë Damit es nicht Është një so, qytet nicht so Staub me ist. det i thoj. Deti është Es ist, äh, äh, Flora ist eine Stadt mit See. është çdo gjë i thoj. Und wenn man See äh, dabei hat, äh, hat, hast du alles. Sepse i do e qeveria socialiste e morën tani nëse do kërkojnë të bëjnë të njëjtën gjë, si Sali Berisha, edhe këta do ndiqen me plumën dhe prap. Wir haben keine Polizei in Flora, wir haben keine Justiz in Flora. Glaubt er, dass das ein normaler Zustand ist für ein Land? Së shpejti do të organizohet policia, ushtria, të gjitha. Ne jemi djem të popullit që do ndihmojmë eh, vendin ton, shtetin ton, do formojmë shtet Werden auch me unser ligje, Staat sein, mit me ligje, me, Gesetzen, me polici, me ushtri të rregullt. Polizisten und ein ordentliches Armee. Eh, sh- nuk sh- shpresoj që kjo qeveri, qeveria e re Ich hoffe, dass die neue Regierung do të jetë mendoj se do të jetë një qeveri tamam demokratike. Ich hoffe, dass diese neue Regierung eine demokratische Regierung sein wird. Do you want an own state, South Albania? Wollen Sie einen eigenen Staat Südalbanien? Äh, Doni të bëni një äh, shtet tuaj në jug të Shqipërisë. Këto ditë i thuaj më ka shkuar më ka shkuar ndërmendje që të formoj mbretërinë e jugut. E mbreti i jugut jam unë. i thuaj. Und der König der Süden wäre ich. Ministri i Oborit, Der äh, Ha- Hafenminister wäre der Bravo Citani. ë, sekretari i Këshillit të Oborit, und der Sekretär des äh, Generalsekretär wäre dann dhe do kërkoj që të bëhen zgjedhje të tjera. Ich würde Që të fitoj me votat e popullit për Kjo sprovë ishte e për fortë. mbretëri, do. If I understand you correct, you will found a new state South Albania. Wenn ich Sie recht verstehe, wollen Sie einen neuen Staat Südalbanien mit Ihnen als Präsidenten? Jo, jo, mbreti thuaj. Mbretëri. nicht als Präsident, als, Mbretëri e als Jugut. König. König. Kupton, unë vë basti thuaj, që po të dal unë si mbret, më fal. Me mbretërinë time unë fitoj gjithë votat në Shqipëri. Unë si zënë. Ich werde es, wenn Vë ich basti thuaj, me kokën time. And for this you want to fight und dafür kämpfen Sie? A ti që është muhabeti thuaj? Thuaj. äh, weißt du, wie es, äh, was ich meine? E thuaj ne duam të hamë i thuaj, Wir wollen essen, të pimi i thuaj, wir wollen trinken atë qimi i thuaj. und ficken. Duam edhe punë thuaj, punoj gjithnjë. Und wir wollen auch Arbeit, damit äh, alle Menschen Arbeit haben. Nuk duam të dim më i thuaj, ky socialist, ky demokrat, ky shejtan, ky Wir wissen, dass jemand ist Sozialist oder Demokrat oder äh, was weiß ich, Teufel. Kupton? Këtë politikan do me politikën tjetër do bëjë thuaj. Po këto tall me mbretin Damit es po. Politiker gibt, dass die äh, Politik machen. Jo del një mbret një që nuk di shqip, jam mbret unë thotë. Po mbret jam dhe unë shqip, jam motor, tërë Shqipërinë. Si ta Çfarë Kommt bën? ein Mann und sagt, ich bin König, der kann gar kein, Ai byqir, ai legen, nuk di shqip. der kann gar kein Albanisch, der ist ein Arschloch und Me der një pederast tjetër, me një shkërdhat tjetër, e vë atje. hat auch ein, Ministri i Mbarit, atë. Ministri kujt është i Mbarit ai shqip? dass er sich als Minister hält. Tall mbretin. Një sekondë. Kujt është ai? Çfarë mbret ishte? Was für ein Kur ka qenë König. mbret ai? Wann ist der mal König gewesen? Vjen ai pas 50 vjetësh në Shqipëri. Der nach 50 E do Jahren karikaj. Spanien und sagt, dass er ein König sei. Çka bëhet? Do na çoj dy shekuj mbrapa. ai. Der, der will uns 200 Jahren äh, zurückfahren. Prandaj po të them i thotë që këtu është unë jam mbreti i jugut, edhe do Deswegen votoj sag ich, populli për mbretërinë e jugut. der König des Südens bin und äh, das Volk will für äh, den König des Südens stimmen. Shqipëria është e shqiptarëve, Das Albanien ist des, der Albaner vdekja e tradhtarëve. und äh, sterbe die Verräter. Understand my friend? Okay, Bravo. uh, can you, yes, can you make a favor?